rruga drejt fshatit të bukur në vargmalet të Sharrit, sa është e rrezikshme, aq është edhe e bukur. Rreth 30 km larg qytetit të Prizrenit, e rreth 12 km larg Brezovicës, qendrës më të madhe të skijimit, gjendet Prevalla, e cila gjithashtu është vend që frekuentohet shumë në dimër, po ashtu edhe në verë. Me të mbërritur në Prevallë, banorët të jetë mikpritës e bukuritë natyrore do t'ua marrin zemrën e nuk do doni që kjo të jetë hera fundit që vizitoni një vend kaq më gjepsës në një shtet kaq të vogël si Kosova.